Si thashun për njëra nga arsyet se pse mund ta ketë bërë Brikena nominimin? E dyta, ndoshta mund të jetë dhe kjo, që ajo me këtë veprim ka futur në lojë Mateon në raport me të. Pra kanë krijuar një dyshe për cilën publiku mund të jetë shumë kurioz të di se si do vazhdoj. Dhe nëse Brikena e ka bërë për këtë të dytën, atëherë po, është një vajzë e zgjuar. Po çka ka thënë Brikena vet pasi dëgjoi këtë videon time? Situata krevetit, tash morron situatën. Atë kuptot, ajo do e shohut, mbretëresha që ke thënë. Ky shohu pra. Bukur pra? Kjo është lëvizja e mbretëreshës. Super. Thatë se janë bukur është e fjetur. Mirë, bukur është e fjetur gjumë nga gjumi. Ne rrotulloj këtë shtëpi. Juve pyetje. Unë edhe Mateo e ngritëm veten lart dhe ju po mirëni me këtë. Pra, intereson pra, varianti i dytë intereson Brikenës që të heq vëmendjen nga krevati dhe të merret e gjithë shtëpia dhe publiku me Brikenën dhe Mateon duke i ngritur këto të dy lart pra në një debat tjetër. Mirë po, dakord, shumë vajzë zgjuar. Mirë po, këtu tash na lind një pikë pyetje tjetër. Mos ndoshta historia e tyre është e vërtetë.